Mirëmbrëma dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni sportiv këtu në Adrianet. Lajmi sportiv dhe interesi publik është kjo tema e diskutimit në minutat e këtij emisioni, të cilin kam preferuar të ndaj për diskutim me kolegun tim gazetar Ervin Baku, njëkohësisht kryeredaktor i gazetës Sport Plus. Mirëmbrëma Ervin dhe të falenderoj për praninë në studio. Mirëmbrëma Monad, është kënaqësi për mua. Faleminderit. Ervin, pas futbollit të luajtur në fundjavë, ngjarja më e rëndësishme e kësaj jave për futbollin është mbledhja e komisionit etikës pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, që mori në shqyrtim tre ndeshjet e përfolura të javës së parë të fazës së tretë, Kamurtari Teuta, Vllaznia Kuksi dhe Laçi Partizani. Si shikoni zhvillimet në këtë komision dhe a jeni optimist se në fund, pavarësisht zvarritjes së marrjes vendimit, në fund do të merren vendimet e duhura? Po, në fakt, siç e thatë dhe ju, është një komision, komision etike, dhe zvarritja që është bërë në mendimin tim është e pajustifikueshme, sepse duhet dhënë një vendim. Kjo nuk është prokurori. Kjo është komisioni etikës i cili duhet të merrte një vendim me ato pamje filmike që janë bërë, sidomos në dy nga këto tre ndeshje, ndërsa për ndeshjen e tretë, ato Vllaznia Kuksi kemi një akuzë nga një antar i Këshillit Bashkiak të Shkodrës, ndërsa për dy ndeshjet e pam të gjithë se çfar ndodhi. Vendimi duhej marr dje ditën e hënë, u shty për ditën e mërkurë, për nesër shikojmë, mos ta paragjykojmë, mos flasim ashtu siç foli mbajmën si që foli kreu i futbolit europian, Michel Platini UEFA-s, që e dha mendimin e ti për që ka ndodhi në Beograd mes Serbisë dhe Shqipërisë, dhe për koincidencë, Komisioni i Disiplinës dhe apeli UEFA-s ndoqen pra atë mendimin e njëshit të UEFA-s. Pra, ta presim vendimin e këti komisioni etike, ka një precedent, ku është dënuar dhe Bylis dhe Kastrioti me heqje pikës, të presim dhe të shikojmë se deri ku do të shkojë ky komision. Ka pasur pak kohë më parë një marrëveshje bashkëpunimi midis zyrës kundër trukimit në UEFA, Federatës Shqiptare të Futbollit dhe Prokurorisë së Përgjithshme Shqiptare. A ka qenë i frytshëm ky bashkëpunim, le të themi? Deri tani ky bashkëpunim është inexistent. Dhe unë e prita me shumë qef, me shumë vullnet të mirë krijimin e një komisioni të tillë, sepse në sytë e mi Federata Shqiptare e Futbollit ka dështuar në këtë proces, dhe e prita me shumë dashamirësi dhe me shumë vullnet mirë hyrjen e prokurorisë, pra hyrjen e shtetit në këtë proces, por deri tani ky proces është inexistent, sepse sidomos pas asaj që ndodhi javën e parë të fazës tretë, ku gjërat u bën hapur, domthonë në ditën me diell e pam të gjithë se ç'ndodhi, dhe për momentin ky bashkëpunim është inexistent. Sa mund ta dëmtoj garën e vërtet kjo lloj tymnaje, pavarësisht se ngelet për të thënë fjala e fundit e organeve që e kanë për detyrë ta thonë, siç e tha dhe ju pak më parë që etika, ndoshta në zvarritjet e veta, nuk ka qenë shumë e drejt për drejt në atë që pritet të thot. Por gjithsesi i mbetet këti organi për të shprehur. Por do të thoja që sa e dëmton kampionatin shqiptar, jo vetëm garën e vërtet, por edhe në sytë e Europës, pasi ndeshjet tona tashmë me televizionin shihen kudo. Ky imazh andihet i dëmtuar tashmë? Ajo që ndodhi javën e parë të fazës tretë nuk ishte diçka e jashtëzakonshme, po, është vërtet, është vërtet. Mirë, po, dhe ata që janë, unë kam biseduar edhe me kolegë që janë më të vjetër nga unë dhe janë më të vjetër edhe në profesion, dhe ajo që ndodhi ishte vërtet e turpshme, ishte sepse u bë shqiptare, domethënë, u bë. Dhe
ishte shërbimi më I keq që mund t'i bëhet futbollit, shërbimi më I keq që mund t'i bëhet publikut, ofendimi më I keq që mund t'i bëhet publikut. Sepse kjo ka humbur, do të thonë futbolli ka humbur, sidomos kampionati shqiptar ka humbur besimin e tij. Unë jo më kot atë ditë nesër më bëra një editorial me futbolli vdiq. Jo, futbolli nuk ka vdekur dhe s'ka për vdekur kur. Po ajo ishte një thirrje, ishte një klithë më madhe për gjithë aktorët e futbollit, mos e përdhunoni, mos e përdhosni futbollin kështu. Respektoni veten tuaj, respektoni publikun, sepse këtë futboll e kemi luajtur kur kemi qenë të vegjël. Ne në kohën time kemi luajt me kapakët, nuk kemi pas top, dhe kemi pas prisim që të mbaronin bojët e kputësve dhe me kapakët e bojëve të kputësve kemi luajt futboll. Dhe venim dy gura, bënim porta dhe luanim futboll. Vinim këtu në Durrës, nga Tirana kur vinim plazh dhe mbret deti të bëj dhe bëshin ndeshje me shpirt. I njëjti futboll është luajtur deri para viteve 90 dhe është një paradoks I madh. Në atë kohë nuk kishte, doan ekonomia ishte për top dhe futbolli bëj. Sot ka ekonomi dhe futbolli është shumë I pisët. Pra, ishte një thirrje që ta shpëtojmë të gjithë futbollin. Për sa i përket imazhit, imazhet e dy ndeshjeve nga tre ndeshje bën gjiron e botës në Angli, ke Daily Mail, në Itali, ke Gazzetta dello Sport, pra imazhi I futbollit është shumë I pisët. Kategoria superiore ka humbur besueshmërinë e vet dhe kjo dhe këtu është një paradoks sepse ndodh pikërisht dy ngjarje të tilla ndodhin pikërisht në atë vit ku kampionati është në garë, është më I fortë se vitet e tjera. Me katër ekipe, me Kuksin, Skënderbeun, Partizanin dhe Tiranën, dhe është vërtet kampionati më I fortë për Izgars dhe duhet na e servirin si kampionati më I fortë, por ajo që ndodhi ishte akti më I turpshëm I këtij kampionati, në veçanti dhe ndoshta I gjithë kampionateve në përgjithësi. Do të thoja që cila është zgjidhja në këndvështrimin tënd Ervin, shpëtimi I futbollit shqiptar nga mund vi, se shumë përflitet që u shit, u ble akuzat të ndërsjella nga drejtues klubesh dhe pra janë një sër aktorësh do thoja të përfshirë në këtë lloj llumi. Dhe në këndvështrimin tënd si gazetar, cili është shpëtimi I vërtetë I futbollit shqiptar? Mos ndoshta fjala vjen një rrugë zgjidhje mund të jetë liga profesioniste? Absolutisht që liga profesioniste do të ishte shpëtimi i këtyre fenomeneve të turshme. Në anë tjetër ka një iniciativë të administratorit të flamurtarit Sinani Drizi që të përjashtojë ekipet shqiptare nga Bastet, sepse dhe Bastet është e vërtetë që Bastet do të jetojnë dhe do të ekzistojnë gjithmonë, po dhe Bastet duan një lojë të pastër. Ndeshjet shqiptare vërtet luajnë sepse në kampionat në kompanitë shqiptare ato hiqen sepse luhet shumë turpshëm dhe eksportohen në kompanitë aziatike, në Kinë, në Singapur etj. Po dhe atje po të shikojmë ato koeficientet, ato janë qesharak, pra dhe atje ka humbur besimi për një garë të ndreshme në Shqipëri. Unë mendoj që ky fenomen do të zhduket, ne duhet të vazhdojmë të bëjmë punën tonë si gazetarë, pra të denoncojmë me kurajon që na jep profesioni, duke respektuar në radhë parë veten tonë, duke respektuar deontologjinë e profesionit. Çfarë thot deontologjia e profesionit? Që ti të raportosh atë që shikon. Unë nuk më harrohet që atë ditë mbas neshjes flamurtarit të Uta, gazetari që kishte trajnerin e Teutës, thoshte a ishte I kënaqur nga mrekata dimrore. E kupton, ti nuk mund të flasësh më për koment ndeshje që minuta ka shkurtip e pa me sytet tu se çfarë ndodhi. Apo jo, ti, domethënë të respektojmë veten, të respektojmë profesionin. Pra këto gjëra vjen duke bërë punën tonë, formimi I ligës profesioniste që 10 president ose nesër pas nesër të jenë 12 president, 14, po ishte me 12-14 skuadra, të bëjnë rregulloren e tyre, dhe të respektojnë garën dhe e treta ti bashkohen këtu do të shikohet se sa të ndershëm janë presidentët tanë. Sa president do t'i bashkohen Sinani Drizi të Vlorës që ka propozuar, ne nuk kemi pjesë
e këti teatri, ti heqim ndeshje qiptare nga basket. Shikojmë sa do ti bashkojnë. Dhe atëre do qikohet. Por, unë bajmënd asamblejnë e vjeqme në 28 shkurt të vitit 2014, isha në Hotel Tirana, asistova në asamblejnë e Federatës Shqiptare të Futbolit, dhe aty u tmerova që mos ketë, jo vetëm që të gjithë ishin pro kreut Federatës Shqiptare të Futbolit, dhe përpiqeshin kush ta ngrinte kraun më lartë, që ta shikonte i madhi. Por, në gjithatë mbledhje, asamble, mos ketë një të ngrej një problem? Një! Mos ketë kurajën që të ngrej një problem? Po diskutoj, por kjo gjë nuk shkon, mund ta bëjmë ndryshe. As një. Pa llogaritur pasaj për një zë kundër. Po ky është turp. Jo, as një zë. Vot kundër. Për zë kundër. Vot kundër. Po ai më bën një muhabet që, ore, diçka, sikur këtë ta rregullojmë ta bëjmë ndryshe. Jo më fare. Domthonë, ndërkohë që futbolli është në ditën e tij më të errët dhe inaugurimi i disa fushave të blerta nuk mund ta shpëtoj. Ervin, si i gjykoni qëndrimet e gjyqtarëve dhe të vëzhguesve në raste të tilla? Pra kur ndeshja përflitet. Kene i mendim? Dëgjo, unë shpesher jam shumë kritik dhe ndaj vendimeve gjyqtarëve dhe ndaj vendimeve se flitet për gabime njerëzore. Por, e këto mbulojnë gjërat. Por sa më shumë kalon koha, aq më shumë bindem dhe aq më shumë dhe vetëm, si që tonë asaj, vetëm budalaj nuk ndryshon mendim, unë mendoj që në këtë loj ka ishtë pisët, ata që e bëjmë punën e tyre më mirë janë gjyqtarë. Janë gjyqtarë, absolutisht. Nuk ka, do të thënë, tragjikomedia vazhdon, do të thënë, në ndeshjen me Slaçit, Partizanit, me Flamurtarit dhe Teutës, ti nuk ke nevojë të thrasësh gjyqtarë. Lutem. Jo, normalisht, ata ishin thirrur në komisionin etikës, gjithsesi është punë e anëtarëve të komisionit. Absolutisht. Por thjesht doja një mendim të tillë. Jo, këtu ka ndodhur gjëra dhe më shumë më çuditshme vendime gjyqtarësh dhe nuk janë thritur gjyqtarët. Ndërkohë që ai në Shkodër dha një penalti ose do idenë kam këtu që futbolli është aq i pisët saqë ata që e bëjnë, them unë në këndvështrimin tim, ata që e bëjnë punën e tyre më mirë janë për mua janë gjyqtarët. Pa diskutim. Ervin, për të kaluar të një çështje tjetër, shkurtimisht lidhur me kombëtarën tonë. Gjatë kësaj merkatore dimërore, kemi pasur disa transferime të futbolistëve të ekipit tonë përfaqësues. Pa i përmendur këtu rast pas rasti, por si vlerësoni këto transferime dhe a ka ndikuar performanca e mirë ekipit tonë përfaqësues në kalimin e këtyre futbolistëve në skuadra diçka më të mira se atje ku ishin? Ne sot në gazetën e sot me Sport Plus kishim flisim për tre zyrtarizime. Tre kalimet e fundit. Që u bën dje, Armando Vajushi te Kievo, Hamdi Sali te Hapoel Haifa dhe Edgar Çani te Leeds United. Un kam qenë kundër rinovimit të Debiazit. Kam qenë kundër rinovimit të Debiazit sepse nuk mund në pikpamjen time nuk mund të rinovoje dikë që me atë grup që ne kishim në eliminatorët e Brazil 2014 dolin vend parafundit. Ndërkohë që ishin shorti na kishte vënë përballë një grupi relativisht të lehtë. Ku mund, jo të lehtë ndoshta jo, po ku ne mund ta kapnim vendin e tretë. Tani shikoj një nisje shumë të mirë, shumë të mirë të ekipit kombëtar. Shof një Debiazi që është me këmbë tokë dhe unë mendoj që deri tani kemi bërë një paraqitje të shkëlqyer. Nuk kemi mundur ende në fush, kemi fituar në Portugali, kemi barazuar me Danimarkën. Danimarkën në shtëpinë e re të kombëtarës në Elbasan Arena dhe kemi humbur në tavolinë me Serbinë ku presim me padurim vendimin e Lozanës, e Kasit, ku urojmë që drejtësia të vijë sepse do të ishte vetëm trepiqi i Shqipërisë do të ishte vetëm drejtësi, sepse se si mund të humbet ajo ndeshje kur Shqipëria ishte pas një tifoz, është padrejtësia më e madhe, megjithatë ta presim drejtësinë deri në fjalën e saj. Ta thot fjalën e saj dhe mos bëjmë gabimin që bëri Platinia kreu i UEFA-s, por unë mendoj që dhe dy ndeshjet miqësore, ajo me Francën 1-1 dhe humbja
humbja në Itali, 1-0, ne I treguam botës mbar që shqiptar din cilën si qytetar europian. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ai ishte mesazhi I mrekullueshëm. Dhe unë mendoj që të pesta këto ndeshje, pra tre ndeshje zyrtare, dhe ajo me Francën gjysëzyrtarësh, po pikët nuk llogariten sepse Franca është në grupin me ne, dhe ndeshja me Italinë, të këto pesta, të pesto ndeshje ndikuan në përmirësimin e imazhit të futbollistëve shqiptar dhe në transferimet e tyre në klubet e huaja, sepse kemi dhe Lenjanin që shkoi në Ren, që është një kampionat shumë I fortë, kampionati francez, kemi dhe Ronaldin Shalën që shkoi te Sparta e Pragës, pra ne kemi tashmë është rritur vlera e kontratës. Absolutisht, është rritur vlera e kontratës. Kemi Andi Lilën që kaloi ke Parma, ne sot kemi një kontar të Shqipërisë që na përfaqëson denjësisht në nivele më të larta. Absolutisht, kam bindjen e plotë që nuk e di nëse do të shkojmë në Europian apo jo, por këtë herë platforma e re e UEFA-s na jep mundësinë që dhe vendi I tretë të luaj play-offin, unë mendoj që po trim me këmbë në tokë, sepse fillimet të tjera të shkëlqyera kemi pasur shumë herë. Po, është vërtet. Unë kujtoj vitin e largët të 84, kur ne mund në barazonim 2-2 me Polonin dhe mund në Belgjikën 2-0, Belgjikën që kishte dal në 82-shin, kishte shkuar në 4-shtën e botës, dhe pastaj... Pra kemi pasur fillimet të tila, unë mendoj që po trim me këmbë në tokë, kemi që në rastin më të keq, në rastin më të keq them, të kapim vendin e tretë që na çon në play-off, në rastin më të mirë të kapim vendin e dytë që na çon direkt. Dhe vendimtare, ne kishim para disa ditësh Debjazin, vizitoi redaksinë e Sport Plus dhe ai ishte, dhe unë ndaj plotësisht mendimin, vendimtare do tjetë ndeshja me Armeninë në mars. Sepse Armenia konsiderohet si ekipi më I vogël I këti grupi, por të bëjmë shumë kujdes, ta marim atë ndeshje me seriozitetin më të madhë, dhe I trepiq do në avancon të shumë për parë. Ervin, nëse ne do t'ja arrim, nëse është mundur, sigurisht se për këtë luftohet, të arrim në një kompeticion të tillë siç është kampionati evropian Francë 2016. Nëse Shqipëria ja del, do të ndryshoni mendim për Debjazin në kuptimin që federata bëri mirë që ja rinovoi kontratën? Absolutisht. Pastaj fituesi nuk gjykohet. Fituesi nuk gjykohet. Po e di çfarë ka thënë Debjazi? Është interesante për publikun ndërsak. Absolutisht. U takuam në Tropical. Para, domthonë gjatë grumbullimit të ndeshje me Danimarkën. Vinim bas fitores në Portugali dhe komunikoj frëngjisht dhe thash, Gjani, vazhdo kështu sepse e ke nisur shumë mirë. A I shumë I vëmendshëm, nuk I shpëton asgjë. Dhe thash, Gjani, unë kam qenë një ndër kritikët e tu më tashpër dhe kam qenë kundër inovimit tënë. U afrua, më hodhi dorën në qafë dhe më tha Ervin, I kam çmuar gjithmonë kritikat e tua. Sepse Shqipëria, tha, është mbytur me Servil. Dhe I disa muaj më vonë, zgjodhi pikërisht të vizitonte redaksin e Sport Plus, gazetës që unë drejtoj. Pra, në qofë se a I nga qonë atje, unë të reqë mbrapës gjithë shka, fitusin nuk gjykohet, por në mendimin tim, kur ishte puna për renovimin, unë mendoja që nuk mund të rinovosh një trajner që të la aty ku të mori. Tani të shikojmë dhe uroj me mishe me shpirt, unë dhe ti e duam Shqipërinë më tepër se Gjani Debjazi. Pa tjetër. Ervin dhe fundit për kombëtaren, nga transferimet e kryera, mos gaboj janë 8 futbolistë të ekipit tonë përfaqësues, në cilin rast në këtë vështrimin tënd, vlerësoni si kalimin më cilësor në karrierën e këtyre futbolistëve? Pra, cili futbolist ka bërë hopin më cilësor? Unë do të veçoja dy për nga rëndësia e kampionateve, do të versoja Vajushin të Kjevo e Veronës, dhe do të versoja pa tjetër Edgar Çanin ke Leeds United. Edgar Çani pati një fillim shumë të mirë ke kombëtarja, si duket pastaj ato oscilacionet që pati në serim B italiane
dhe tani ka zgjedhur një ekip të madh. Leeds United është një emër shumë I madh. Pavarësisht se është në Championship, në pavarësisht niveli I Championship është I lartë. Shumë I lartë, shumë I lartë. Normalisht. Dhe unë uroj Gianni De Biasi I ka telefonuar Edgar Chan dhe e ka uruar për të transferim. Unë uroj që do t'i bëj jashtëzakonisht shumë mirë Edgarit vet, por dhe kombëtarës një rikthim I tij. Dhe tjetra thash Kievo Veronës me Vajushin, domethënë janë seria A, I bashkohet patjetër Elicanës e Trit Berishës, Andi Lilës te Parma, megjithëse Parma po shkon po ulet me shpejtësim Arramance në serinë B italiane. Por dhe Amdi Sali që shkon te një klub I madh që është apo El Aifa, domethënë Para janë kalime. Të gjitha këto i bëjnë shumë mirë kombëtarës sepse shkojnë në klube profesioniste dhe sa më profesionist tjetë klubi, aq më profesionist bëhet sjellja e këtyre lojtarëve që tashmë janë profesionistë. Sjellin eksperiencën e tyre në kombëtare, është plotësisht e vërtetë. Dhe ta themi që kombëtare është një realitet krejt tjetër nga futbolli shqiptar këtu. Është Kretë ndryshe. Kretë ndryshe dhe komtarja do, unë kam thënë e kam stërë thënë që duhet filloj tani ekipet zingjirë të moshave tjerë, që mos merëmi vetëm me miel të huaj, në thojza sepse ata janë tanët, por të kemi filiza, të kemi talente edhe këtu që t'i rrisim vetë dhe t'i shesim jashtë dhe të pasurohemi të... Pa tjetër. Këtë do cilë dhe një ngjitje top. Cilësore. Duhet fillojmë të ecim pak me këmbët tona, është vërtet. Por thash një herë, mua do më kënaqte shumë që në fund të eliminatorit ishim në vend tretë. Do shkonim në play-off. Ndoshta shkojmë në Francë. Por gjithsesi, një ngjitje. Një ngjitje, është vërtet. Nga vendi 5 i 6, 6 5 5 6, I fundit, i parafundit, do shkosh në vend tretë. Jam kundër këtyre ascensoreve nga vendi I fundit në vend parë. Po shpesh janë të pamundura. Po shpejt, po, domun. Janë të pamundura. Po. Dhe shpeshherë Gianni De Biasi për ta mbyllur çështjen e kombëtares ka qenë gjithmonë në qendër të kritikave lidhur me faktin që pse nuk I hedh më shumë syt nga kampionati shqiptar kur normalisht dihet gjendja e kampionatit shqiptar, jo se nuk mund gjesh në një element, por këtë lësh në stol përpara atyre futbollistëve që luajnë në të tilla nivele për të marrë një lojtar të kampionatit shqiptar. Ai ka filluar edhe një interesim më të madh, siç vizitoi gazetën më të re sportive Sport Plus, ku ju jeni drejtues I saj në pozicionin e kryeredaktorit, ai vizitoi edhe ambientet e Partizanit. Absolutisht, po. Pra, kjo është një vëmendje që ai po mundohet ta rikthej drejt futbollit shqiptar. Shkoi edhe në Shkodër, në ndeshjen Vllaznia Skënderbeu ku vizitoi. Jo, është absolutisht. Por vërtet duhet ta pranojmë, e ka shumë të vështirë të zgjidhë një element nga kampionati shqiptar. Për ta... E vërtetës. Shumë e vështirë. Ka, shqyqyr, ka dy portierin e dytë dhe tretë, i ka kombinatit shqiptar. Janë shumë cilësorë, po roli portierit është pak specifik në peshën që ka një lojtar tjetër. Ervin, prej disa muajsh që nga fundi tetorit 2014, pra të vitit të kaluar, në treg tashmë është një gazetë e re sportive. Gazeta Sport Plus. Ku si që thash dhe pak më parë, ju jeni kryeredaktor I saj. Kuptohet që shtypi sportiv ka qenë I konsoliduar, le ta themi, me gazetat tjera, të vjetra, Sporti, Panorama Sport, Sport Express, e tjerë. Sa e vështirë ka qenë për ju futja në treg e gazetës suaj dhe cilat janë risit që sjell kjo gazet për lexuesin shqiptar, për sportdashin të interesuar për lajme sportive? Është e vërtet që është një ndërmarje e vështirë, por mua më pëlqen gjërat e vështira dhe fillimi është I mbar, çdo fillim është I vështirë, sepse ka bëhet një amalgam që të gjithë e bëjnë gazeta Sport Plus. Gazeta Sport Plus nuk është gazetë bastesh. Nuk është gazetë bastesh dhe kjo është shumë e rëndësishme, është gazetë e plot informative.
me 24 faqe. Është gazetë plot informative me 24 faqe ku ne pasqyrojmë gjithçka. Pasqyrojmë gjithçka, ajo që është risia e kësaj gazete është që gazeta Sport Plus I di të gjitha, por I thot të gjitha. Ja për shembull, un po të marr këtë. U bën një ndeshje miqësore Laçi me Stuttgartin. Shteti Gjerman, prokuroria gjermane ka nisur hetime për këtë ndeshje. Dhe I takon atyre të ta hetojnë. Ne ishim vetmit që pasqyruam. Pra, gazeta I di të gjitha, por I thot të gjitha. Ne kemi afruar, kemi një staf shumë profesionist, ku këtu fus dhe korespondentët e rrethëve. Ajo që unë ftoj, dëgjoj, MONAD, publiku sport dashës dursak, është shumë e kulturë, është shumë I mençur. Ka kulturë të gjerë. Atë që ftoj publiku sport dashës shqiptar është ta marrë një herë në dorë të gazetë. Ta marrë ta shfletoj. Dhe pastaj ta bëj zgjedhjen e tij. E përsëris, gazeta Sport Plus nuk është gazetë bastesh. Kjo është gazetë e plot informative, me 24 faqe, e plot. Kështu që unë I ftoj ta marrin. Ku lexuesi mund gjej informacion për të gjitha disiplinat sportive. Për të gjitha disiplinat sportive. Ti më pyete mua për risin, bërë shumë mirë që më pyete. Ja, për shumë. Ne, jo më pak se para njave, ne kemi një rubrik, ne kemi një profil. Në këtë profil, në përshumë, ne kemi folur për Renato Radon. Renato Radoja, paganini I basketbolit shqiptar. Dhe ka një histori fantastike Renato Radoja, se si solidariteti mes njerëzve. Renato Radoja ishte në vështirësi në Shkodër, dhe në kohën e kryeministrit Nano, Agim Fagu që vetëm në muajin dhjetor, Telesporti, dhe presidenti I Telesportit Muhamet Malo e shpalli sportistin më të mirë gjitha kohërave. Në atë kohë, duke parë vështirësinë e Renato Rados, Agim Fagu merr këshilltarin e kryeministrit Nano, përparim Kabo, dhe I thotë që Renato Radoja është në vështirësi dhe prej atij momenti Renato Rados ju lidh pensioni që e meritonte. Kemi një solidaritet, pra, njerëzor midis dy sportistëve, dy basketbollistëve më të mirë gjitha kohërave në Shqipëri. Risia tjetër, ne I mshojmë shumë të gjitha sporteve. Sporti, do të thotë, futbolli nuk është sporti nuk ka vetëm futbollin. Normalisht. Sporti ka basketbollin, ka voleybollin, ka ciklizmin, ka mundjen, ka pingpongun, ka judon. Të gjitha këto aktivitete janë të pasqyruara në gazetën Sport Plus. Të gjitha. Dhe ajo tjetra që është kryesorja, ne jemi besnik të raportimit lajmit. Ne nuk I duam titujt bombastik. Titujt bombastik që ti merr titullin bombastik për të shitur gazetën. Për të shitur gazetën. Dhe futesh brenda në gazetë dhe jo vetëm që nuk gjen të njëjtin informacion. Jo. Ja. Dhe unë, gazeta rritet dita ditës. Ja, po të marrë këtë. Dy bulgar për studentin. Volleyball, studenti është ekipi më I mirë shqiptar. Pa. Dy bulgar për studentin. Të gjitha sportet kanë vendin e tyre në Sport Plus. Si do ta, më fal, Ervin, pa. Si do ta... Ja dhe disha tjetër, ja. Superkupa e basketbollit. Fitojnë Kamza dhe Flamurtari. Është plotësisht vërtet dhe pse? Sepse sport nuk është futbolli, nuk e ka futbolli monopolin e sportit. Futbolli është një ndër disiplinat e sporteve. Ha? Është vërtet. Atëherë pse ne mos pasqyrojmë sportet e tjera? Ndërkohë që janë shumë më të pasa se futbolli. Atë që unë I them, sepse dëgjoj, gazeta rritet dita ditës dhe fal punës mrekullueshme të korrespondentëve në përrethe.
Dhe çaj tham, dëgjo, preferoj më mirë që sot nuk kam lajmë, se sa një lajmë të remë, se sa një lajmë bombastik. Farë. Do të thoja që lajmet nga shumë sporteshi, I kanë dhe gazetat e tjera në tregun sportiv, e shtypit sportiv, por çfarë e bën të dallushme në trajtimin e këtyre lajmeve? Do të thoja që si është e organizuar gazeta nga pikpamja e bashkëpunëtorëve, që ju mund të keni jo vetëm në Tiranë, po edhe në përrethe, edhe shtrirja që ka gazeta për lexuesin në mbar vendin. Sot gazeta është e shtrirë dhe është e mbuluar me korrespondentë në të gjithë Shqipërinë, që mbulojnë absolutisht të gjitha sportet. Dhe, domthon, un kam fatin për shkak që për shumë sportin kam një gazetar shumë të mirë, që ai nuk mi bën lajmet, ai ka mundsinë që t'i bëj lajmet edhe nga kompjuteri. Por jo. Ai më thër, do shkoj në pallat sportit, do shkoj këtu, do shkoj tek kjo palestër, do shkoj gjithçka. Dhe un I kam un I them korrespondentëve, të gjithë korrespondentëve, do të shkoni në terren. Atje është dhe vërtetësia e lajmit. Absolutisht. Atë pret publiku. Absolutisht. Se lajmet nga interneti sot mund të gjejë edhe vetë. Absolutisht. Secili mund të jetë, apo aty si e shikon, si biles dhe thash, kemi edhe redaksinë kemi pajisur me të gjitha doan gjërat më të mira me televizionet të gjitha. Unë dhe për sportin e botës I them gazetarëve. A keni mundësi ta shikoni këtë ndeshje dhe dua si e shikon ti ndeshjen. Jo çfarë ka thënë shtypi huaj dhe për të. Ta marrim ta përkthejmë. Si e shikon ti këtë ndeshje? Ka ndeshje që I shohim, ka ndeshje që si shohim. Të bëj një sintezë. Pra, gjithçka është ke raportimi I lajmit ashtu siç është. Larg skupeve. Larg skupeve për të shitur gazetën. Larg titujve bombastik që nuk kanë asgjë, që janë një flus sapuni. Ne për shembull, ja sot flasim për sot flasim në faqe të parë për dopingun, ha, ku Elez Gjozaj thotë nuk kemi ne fajtor. Ne ishim të parët që kapëm rastin e dopingut dhe patëm kurajën qytetare ta denoncojmë, jo të Godellit, të Romela Bikaj. Ne ishim të parët që na erdhi informacioni që Romela është pozitive. Dhe marr, se më vjen dhe përqeshur ndonjëherë sepse presidenti Elez Gjoha thotë Berisha e Shabani fajtor, do. Muarem Berisha pati kurajën të dorhiqi. Dhe marr Muarem Berishën, I them, dëgjoj Muarem Godelli, Romela Begaj nuk ishte dalë akoma Godelli. Romela Begaj është pozitive. Ervin thotë, të lutem thotë, tisha në vendin tënd thotë. Për hir të dheut thotë do të heshtja. Thanë, Muarem faleminderit e u thonë. Dhe unë nuk mund të heshtja sepse jo vetëm që të nesërmen të gjitha të nesërmen doli, sepse ne ishim burimi që e nxorëm, por do të respektoja profesionin. Do të respektoj deontologjinë e profesionit. Ose do ta bëjmë të profesion ashtu siç është për të bërë ose mos e bëjmë fare. Ervin, cila është qasja e lexuesve ndaj gazetës suaj? Paktën juve si ju rezulton? Për kaq kohë sa keni hyrë në treg? Është fillim I vështirë, por është fillim shumë I mbarë. Do të marrë kohën e vet. Do të marrë kohën e vet dhe unë mendoj që shumë shpejt do të shkojmë aty ku janë pritshmëritë e të gjithë neve që kemi marrë të ndërmarrjet vështirë e pronarit e presidentit Muhamet Malo për gjithë. Do të marrë kohën e vet. Thash, unë falenderoj shumë, do në falenderoj këtë studio prestigjioze, e peshoj fjallën kërë e them, sepse duhet ju them që ju ndigjeni shumë tira. Faleminderit Ervin. Dhe eftoj, thash, do në Sport Plus nuk është gazet bastesh. Merni, shfletoni dhe gjykoni. Unë jam I bindur që në qofë se sot Sport Plusin do të marrin 10 vetë, në qofë se sot Sport Plusin do të marrin 10 vetë, nesër nga këto 10 vetë që dje blinin një gazet tjetër, 3-4 do të bëjnë Sport Plusin. Pas nesër 6-7,
dhe kështu me radhë. Pra, I ftoj, ta shfletojnë. Po darë si dursak, ta shfletojnë, ta marrin dorë, të binden për produktin. Fjala është gjithmonë e publikut, sportdashës. Patjetër. Po pa e marrë në dorë, pa e marrë në dorë, si të them, unë qofse unë ty të them, Monad, ka da një kostum shumë I mirë, ka da një kostum shumë I mirë në filan dyqan. Por pa e ti veshur. Ton, jo, ti do mbesosh mua, patjetër. Po ti do shkosh ta provosh, do shkosh që qikosh, ore, është vërtet, ky kostum ai që më tha Ervin, do shkosh, dhe do bindesh, dhe pastaj do marrësh të Ervin kishe drejt. Normalisht. Dhe unë iftoj, absolutisht, gazeta rritet dita ditës, unë iftoj dhe ata që tashmë e kanë marrë të gazetë, kanë shfletuar edhe njërë dhe kanë filluar që sot blenë Sport Plusin, të flasin atje ku shkojnë, sepse është një gazetë e re me një frym të re dhe ashtu si çdo gjë ka frym e re, ne jemi në shërbim të plot të sportit dhe të sportdashëve, në shërbim të plot. Dhe për gjithçka që ofron gazeta, çdo lexues të paktën duhet gjej vetveten. Dhe në rastin që gjen vetveten, sigurisht ai bëhet besnik Absolutely. I gazetës X. Absolutely. Në rastin konkret, kjo gazetë që ka hyrë fuqishëm në shtypin e shkruar shqiptar, besoj se do të shkojë përpara të paktën me vullnetin dhe risit që sjell në vetvete. Do të kemi së shpejti dhe faqen online të gazetës Ervin? Si jeni të organizuar? Është një pyetje që e marë shpesh dhe me drejt, me shumë të drejt, sepse çdo media serioze, dhe ne pretendojmë që jemi e tillë, ka website-in e saj. Gazeta Sport Plus, website-i Gazetës Sport Plus, është në ndërtim e sipër, sepse ne duam të bëjmë diçka ndryshe. Duam të bëjmë diçka ndryshe, dhe kemi preferuar që atë që të bëjmë ta bëjmë mrekullisht mirë sesa mos ta bëjmë fare. Kështu që website-i është në ndërtim I sipër, do të jetë një website krejt ndryshe që do ta ndihmoj printin, absolutisht do ta ndihmoj produktin në treg dhe shumë shpejt do të jetë website-i do të jetë gati. Jemi duke bërë me kompanitë më prestigjioze botërore të website-ave sepse duam bëjmë diçka ndryshe, diçka të paparë, diçka vërtet funksionale. Kjo është funksionale ku lexuesi, sportdashi të futet të gjejë informacionin që do, jo të gjithë, sepse duhet që dhe ta nxisim që të nesërmen që të marrë informacionin e plot, shkoj të marrë gazetën, po do të jetë vërtet I plot dhe shumë funksional. Ervin, pyetja e fundit pse I takon gazetës, do të thoja për kuriozitet nga pikpamja e formatit të kësaj gazete dhe organizimit menaxherial që ka gazeta. A ndryshon gjë nga një gazetë e zakonshme pavarësisht qoftë kjo sportive apo e përgjithshme? Menaxhimi I gazetës është një hall shumë e rëndësishme. Gjithmonë aty janë edhe fillimi I suksesit. Pra një formë menaxhimi e suksesshme bën dhe gazetën të suksesshme. Prandaj edhe e bëra pyetjen. Jo, pyetja është me shumë vend, është menaxhimi është një hall shumë e rëndësishme. Ne kemi një menaxher shumë të mirë që i ri në kokë kësaj pune. I ri në kokë, del çdo mëngjes, kontrollon gjithë pikat në Tiranë, me telefon menaxhon rrethet. Dhe them që e justifikon besimin që ne I kemi dhënë. Ka pasur një eksperiencë në një gazetë tjetër, një eksperiencë të suksesshme dhe ne kemi mendimin që ajo hallk e zinxhirit po funksionon, sepse gazeta është e gjitha, jemi ne aty në redaksi, janë korrespondentët, është menaxhimi gjithë bashk bëjmë atë ekip që lexuesi merr në dorë. Keni krijuar një grup pune të suksesshëm. Pse marrja një modeli të suksesshëm sigurisht do të pra edhe produkti do të jetë I sigurt I suksesshëm. Një grup pune të suksesshme që mbi të gjitha ta konsiderojnë si gjën e tyre, sepse kështu funksionon profesionalizmi që atë që e bën ta bësh siç duhet ose mos ju fut fare. Mbi të gjitha duhet të jetë që diçka të eci duhet të jetë pasioni.
Patjetër. Pa pasion, pa pasion nuk ka energji. Pa energji nuk ka asgjë. Dhe pa pasion nuk ka asgjë. Njeriu duhet ta bëj diçka, duhet ta bëj diçka me pasion. Prandaj un kur jam rikthyer në Shqipëri nga gazetaria politike dhe nga politika ndërkombëtare, ju riktheva sportit që është një dashuri shumë e vjetër, është një pasion sepse e kam me pasion këtë gjë. E kam me pasion dhe këtë gazet është e vërtetë që do marri kohën e vet, do marri ato ka koston e vet, por kjo gazet un shumë shpejt do ta fusim në çdo shtëpi shqiptari. Juve si kryeredaktor i kësaj gazete, besoj se jam paktën për këtë jam i sigurt që do ta çoni përpara këtë gazetë dhe drejtuesit kanë bërë zgjedhjen e duhur, duke vënë njeriu në duhur në këtë sepasi gjithmonë fillimi është i vështirë. Kur rruga Ervin është plotësisht e vërtet, pasi jeni një z shumë i vërtet i gazetarisë sportive. Dhe kjo nuk është pak. Tu është vërtetën në studio apo në publik është jo të gjithë e bëjnë. Dhe pyetja tjetër që lindi gjatë bisedës po për gazetën, do thoja që lexuesi dursak, meqense jemi në studio të një televizioni në Durrës, mund ta gjej gazetën tuaj në çdo pikë? Në çdo pikë, gazetën pra Sport Plus mund ta gjej në çdo pikë dhe un jam me origjinë nga Durrësi dhe jam shumë krenar, jam shumë krenar dhe un i ftoj dursakët, sportdashit dursak, të shkojnë, i kanë në gjitha pikat Sport Plusin. Nuk është e përsëris, nuk duhet bëhemi i përsëritëm, por Sport Plusi nuk është gazet bastesh, është gazet e plot informative me 24 faqe, janë të menqur dhe do të bëjmë pastaj zgjedhjen e tyre, kështu që është gjë e mirë kur ke shumë alternativa dhe ti shfleton të gjitha dhe pastaj zgjidhe vetë më të mirë. Plotësisht e vërtetë. Ervin, për 20 vjet me radhë keni qenë i atashuar permanent për Bashkimit Evropian për çështjet politike. Dhe e prekët dhe pak më parë ju, pasioni i madh ishte që ju riktheva sportit. Ishte vetëm kjo arsye le të themi, pasi edhe politika është do të thoya një çështje që njeriu ndoshta kur i mbulon sidomos në Bruksel, kur i mbulon këtë çështje ndihet edhe pak autoritar, do të thoja. Vetëm pasioni ju riktheu te sporti? Absolutisht pasion. Është e bukur sepse pas një qëndrimi shumë gjatë në Strasburg dhe në Bruksel, kur jam rikthyer në 2011-ën, shkova në disa televizione dhe propozova për të bërë një emision mbi Bashkimin Evropian dhe Shqipërinë, mbi integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, sepse aty ku duam të shkojmë në Europë, duhet të dimë dhe si do shkojmë. Vetë qenia ime atje, unë di shumë gjëra që shumë politikanë dhe sot e kësaj dite nuk i din. Si do shkohet në Europë, çka kosto ka, pse duhet të shkojmë në Europë. Do të përditshmërinë ai fshatari, si do shikojë Europën, prodhuesit. Siç duket, u trëmbën drejtuesit e televizionëve që nuk ja transmetonin pronarëve këto gjëra dhe nuk u la ai emision. Dhe ju riktheva vërtet sportit si pasion im i hershëm. Un kam marr pjesë në një konkurs në vitin 90 në TVSH për kampionatet botërore për njohurit në dhe keni qenë fituesi i atij konkursi. Faleminderit dhe ajo pastaj që un vendosa që mos t'i hy politikës, po t'i hy sportit, më duket se sporti dhe pse është i pisët, është më pak i pisët se politika. Ervin, si është imazhi i sportit në përgjithësi, flas tash jo vetëm i futbollit, pasi Shqipëria nuk prezantohet vetëm me futbollin, madje ka qenë e suksesshme me sporte të tjera, jo me futbollin, me voleybollin, peshngritjen e sporte të tjera në syt e Europës. Pra gjithmonë kam parasysh e theksoj sportin shqiptar, jo futbollin. Si është ky imazh dhe cili është opinioni i tyre ndaj nesh? Është një sa flitet për sportin, zhvend zë sportit, le ta themi pyetjen ndryshe në atje. Atje është jo, Shqipëria njihet si një vend i vogël, dhe pastaj duhet hyn në njohës të sportit, por imazhin e Shqipërisë e kanë përmirësuar futbollistë të tillë si Lori Cana që
ka luajtur në Francë me Paris Saint-Germainin dhe me Marseille. Prandaj transferimi i këtyre futbollistëve kombëtarës në shumë vende, dhe sidomos në Itali, e përmirëson imazhin. Dhe pasja një trajneri italian e përmirëson imazhin e Shqipërisë, sepse sidomos për shembull gjatë vizitës së tij në Sport Plus, të nesërmen dhe sajtë italiane e morën këtë lajm, pra të gjitha këto e përmirësojnë. Po unë uroj me gjithë shpirt të bëjmë një sport të pastër, sepse peshngritja që na ka nderuar, peshngritja na uli kokën. Është vërtet. Të bëjmë sport pasur, të pastër. Aq sa është, ato arritje që kemi. S'ka gjë, më mirë një sport të pasur, por një sport me pasion dhe rezultatet do të vinë gradualisht se sa një sport të pisët, të përpiqemi të gjithë që të japim kontributin tonë në pastërtinë e sportit dhe unë do të vë tullën time, qoftë edhe ti do të vësh tullën tënde dhe gjithë secili nga ne do të vëri tullën e vet, do të bëhet muri patjetër. Çvend z suksesi ynë në sport i qoftë ky individual apo kolektiv në shtypin europian. Pra, sa të pasqyruara janë sukseset tona apo dhe dështimet, po zakonisht ne jemi vendi i vogël dhe të merresh me dështimet e një vendi të vogël është pak luks, le ta themi, por kam parasysh më tepër sukseset e sportit shqiptar në shtypin e huaj. Unë do t'i referohem sepse këto vërtet janë të pakta, po unë do t'i referohem për shkak kam kërkuar në arkivat Lëmondi për herë të parë, kur ka folur për Shqipërinë dhe për një shqiptar, ka folur për Agim Fagun. Ka folur për Agim Fagun, kur Agim Fagu në një ndeshje me Turin e Francës, në ato vite, Agim Fagu është i jashtëzakonshëm, dhe u dëmtuan që në fillim të ndeshjes, dhe mjeku i Turit fërkonte duart, sepse Agim Fagu nuk do të luante, dhe të nesërmen ka pasur një faqe të tërë për Agim Fagun dhe për basketbolistët shqiptar që ishin në Francë, pra Lëmondi në atë kohë ka shkruar, bëhet fjalë për vitet e larkëta, ku ne ende nuk dije rezultatet, dhe pastaj kanë folur dhe për performancat e Dinamos në volleyball femra dhe meshkuj, por fatkeqësisht shtypi i huaj ka folur më shumë për anijet që unisën nga Durrësi dhe nga Vlora drejt eksodit perëndimor sesa për arritjet e Shqipërisë. Uroj që ka ardhur momenti që ndoshta me këtë kombëtare t'i shkruajmë një faqe të re sportit dhe t'i bashkohemi dhe ne vendeve që kanë provuar një eveniment madhor siç është kampionati evropian apo kampionati botëror. Ervin, pyetja fundit, kur u kthyet nga Brukseli, si e gjetët shtypin dhe median shqiptare? Në çfarë nivel? Jo, shtypi dhe media shqiptare janë, ne nuk duhet pretendojmë mrekullira. Eksperienca është e pakët në këtë drejtim. Eksperienca është e pakët, por ajo që mua më trishton është që mos kurajo, nuk kanë kurajo. Ndoshta edhe nga influencuar se nuk duan të humbin vendet e punës apo gjërat e tjera, pak gazetar ka me kurajo dhe të thonë të vërtetën. Në Europë është ndryshe? Unë ndoshta kam shumë kurajo. Unë ndoshta jam i çmendur, po nuk bëj kompromis me këtë. E di që nëse do ta bëj këtë punë, do ta bëj siç duhet. Do ta bëj siç duhet, për ndryshe do shes fara dhe por nuk e bëj dot. Do nuk mund t'i them që kostumi jot është i bardh kur ai është i zi. Nuk mund ta bëj të bardhën zez. Nuk mund ta bëj dot, se bëj dot. Të tillë ka shumë pak. Jashtë ka më shumë. Po këtu është dhe me jetën e përditshme ku pasi lidhet me shumë faktorë të tjerë. Ku hipokrizia dhe antivlera është bërë vlerë fatikisht. Po unë eftoj sepse media t'i japim medias atë që pretendojmë që është pushteti i katërt, ta bëjmë punën siç duhet, sepse një media e fuqishme e pastron
si politikun ashtu edhe sportin. Më e vështirë të thuash të vërtetën në politik apo tashmë në fushën e sportit, pasi shikojmë gazetat politike të mbushura me akuza, shpifje, nuk e di se ku mund të shkojmë kështu. Akuza, shpifje, po nuk më e di se kush thot të vërtetën. Po, po absolutisht, po akuza, shpifje, po 25 vjet kemi pas një mbur. Kështu që pikërisht edhe jo, ajo s'ka të bëj, dëgjoj. Publiku nuk di se kush thot të vërtetën. Po pra, po ne publiku është shumë, po publiku do ai se gjegjë këto, këtu është shumë, Shqipëria është e vogël. Tu të gjitha dihet ç'a bëjnë, po media nuk ka kurajon. Dhe nuk do të thotë gjë që gazetarët e politikës apo të sportit, ai gazetar që është kurajoz, ai mund është dhënë sport, është dhënë politikë, është dhënë kulturë. Ai që nuk është, nuk është. Kjo nuk ka të bëjë me po me fushën. Ku nuk ka të bëjë me fushën ku ti ushtron profesionin. Po ti në radh par, si gazetar duhet të respektosh veten tënde, duhet të respektosh deontologjinë e profesionit dhe me kurajon, nëse ke kurajo dhe bën siç duhet profesionin, ti mund të vësh tullën tënde në pastrimin e sportit, me që jemi në një emision sportiv. Ervin, unë të falenderoj për mendimet e dhëna në studio. Ishte kënaqësi që ishit sonte me mua në këtë emision. Kemi diskutuar për disa çështje, paktën për aktualitetin e ditës. Të nderuar televizionistë, ishim sot në këtë emision me gazetarin e njohur Ervin Baku, aktualisht kryeredaktor i gazetës më të re sportive Sport Plus, ku kemi diskutuar aktualitetin sportiv të javës. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur, bashkë do të takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë natë mirë.